janë përfaqësuese, janë dëshmi të një shpirti të jashtëzakonshëm artistik. Dhe nuk duhet të harrojmë që nuk janë veshje të oborëve mbretërore, janë veshje të krajinave të ndryshme të Shqipërisë. Nëse kemi parasysh hapësirën gjeografike, popullsinë e këtij vendi, atëherë do kuptojmë që lëndëshmëria, shpirti krijues është jashtëzakonshëm. Në këtë hapësirë të vogël gjeografike, me një popullsi të vogël, kemi një pasuri të jashtëzakonshme shpirtërore që pasurohet në këto veshje. Janë sjellë veshje të qyteteve shqiptare të asaj kohe, të krahinave fshatare. Pra të fundit të shekullit 19 dhe të fillimit të shekullit 20, për të cilat ju siguroj se janë veshje originale. Një grua nga lungjëria që ka dhe disa element të kulturës bizantine, sepse kjo zonë e zona kultura bizantine ishte më e pranishme se këtë tjetër. Një zonë shumë elegante nga Ishmi, grua katolike, nga Ishmi nga Durrësit. Edhe në zonën e kurbimit paka shumë kemi të veshje, por ne zgjodhëm për kolorin që ka, për aftësit e grave me endë në avlëmen të gjitha, qarë janë? Po themi me përjashtim të kryqit, të gjitha janë punime të realizuara në shtëpi. Besoj për këtë burrin, sa po e shikoni ju shkon mendja te rrugova. Veshja e rrugovës ku ka me gjithë shoqen të marrë pjesë në këtë festë kulturore, grua pra nga rrugova dhe burr nga rrugova. Deri në kod flamurit na kena majt xhublet. Mas flamurit është përdor kjo veshje se ishte pak më praktike. Dhe nga xhubleta kjo ruan përparjen, jo këtë se ka një përpare tjetër dhe pjesën e pasme. Dhe kemi këtë shatimin e veshës të është zona e Kastriotit, Fushaliaj, Zaldarda, pra këto janë zonat që në karë me shumë elegantë, shumë e kursyrë në ngjyra. Edhe kjo të gjitha i ka të dhe më përveç. Jelek që bëhin në dibërt madhe, pas jo mbyllën kufit. Në këtë model fillur me punu mjeshtrat shkodran dhe u aplëconim këto kërkesa dhe gjerdan tjera janë të gjitha prodhime që realizoshin nga gratë.